Një tërmet i fuqishëm me magnitud 7.8 ballësh të Richterit goditi Turqinë dhe Sirinë mëngjesin e hershëm të SN-s, duke lënë të vdekur më shumë se 5.000 persona e 20.000 të plagosur. Besohet se ka ende të ngujuar nën rrënoja dhe numri i viktimave pritet të rritet. Punonjësit e shpëtimit po vazhdojnë kërkimet mes rrënojave nëpër qytete dhe në vend banimet në të gjithë zonën. Ndërkohë me dhjetra mijëra njerëz që mbetën të pastre në Turqi dhe Siri po përballen me së tjerash edhe me temperatura tepër të ulta. Në Gaziantep të Turqisë, një kryeqytet provincial rreth 33 km nga epiqendra e tërmetit, njerëzit u strehuan në qendra tregtare dhe stadiume. Po ashtu xhamit përreth zonës u hapën për të siguruar strehim për të prekurit nga tërmeti. Por pse Turqia është kaq e rrezikuar nga tërmetet? Turqia ndodhet në një nga zonat sismike më aktive në botë duke e bërë atë të prekshme nga tërmetet. Vendi ka një histori të gjatë tërmete shkatruese që datojnë që nga kohërat e lashta. Në vitin 1894, një tërmet me magnitud 7.2 goditi i qytetin e Izmit, duke shkaktuar dëme të mëdha dhe duke vrarë mbi 20.000 njerëz. Tërmeti ishte një nga tërmetet më vdekjeprurëse në historinë turke dhe çoi në krijimin e Institutit Sismologjik të Stambollit, i cili i kushtohet monitorimit dhe parashikimit të tërmeteve në Turqi. Një tjetër tërmet i fuqishëm goditi Turqinë në vitin 1939, duke goditur qytetin e Erzicanit dhe duke shkaktuar dëme të shumta dhe humbje jetësh. Tërmeti ishte me magnitud 7.8 ball dhe ishte një nga tërmetet më të mëdhenj që goditi Turqinë në shekullin e 20. Në vitin 1999, një tërmet me magnitud 7.6 goditi sërish qytetin e Izmit, duke shkaktuar dëme të mëdha dhe duke vrarë mbi 17.000 njerëz. Tërmeti me magnitud 7.2 goditi qytetin e Van. Tërmeti shkaktoi dëme të mëdha dhe mori jetën e mbi 600 personave. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë turke për të përmirësuar gatishmërinë dhe reagimin ndaj tërmeteve, tërmetet mbeten një kërcënim i rëndësishëm për popullin e Turqisë. Vendi vazhdon të përjetojë rregullisht tërmete të moderuara, deri në të fortë dhe potenciali për tërmete më shkatruese mbetet një shqetësim për zyrtarët dhe banorët.